e dhimbshme. Ndahet nga jeta në moshë shumë të ri, infermierja nga Suhareka, humb betejën me kancerin. Pas betejës me një sëmundje të rënd, ka ndërruar jetë infermierja fitore Zenelaj nga Suhareka. E ndjera, ka vdekur teksa ishte duke u trajtuar në Francë. Lajmin e ka dhënë familja, me që rast kanë bërë të ditur se për ditën dhe orën e ceremonisë mortore do të njoftojnë me ku. Njoftimi i familjes, të ndëruar familjar, miq, shok, dashamir, me dhimbje dhe pikëllim të madh, ju njoftojmë se me e dashura jon, fitore Zenelaj, pas një sëmundje të rënd, ka ndëruar jetë gjatë trajtimit në Francë, me datë 13 nëntor 2023. Për lajmet më të reja nga vendi dhe bota, bëni subscribe kanalin ton.